Well, this view is a slap on the face. I feel terribly old. Gjithë kjo rini është si një shpull fytyrës, më duket vetja tmerrsisht i vjetër. E nderuar rektore, shumë e dashur Federica, të dashur student. Ndihem vërtet thellësisht i nderuar që shndroj këtu në këtë hapësirë të jashtëzakonshme, ku shpirti i Robert Schumannit, Jean Monnet, Altiero Spinelit e i shumë të tjerëve vazhdon të kumbojë ende. Po më lejonit ju rrëfej diçka. Pata ngurim të vi. Sepse të qëndrosh këtu në Brugj është shumë e vështirë se sa të qëndrosh në Bruksel. Sepse do të thotë të qëndrosh përballë historisë, përballë legjendave, përballë shpirtrave që i përshpërisin çdo frymë, në çdo korridor. Dhe nuk është e lehtë të mbijetosh përballjes me të tillë shpirtra, të cilët ta themi të vërtetën siç është, janë të gjithë folës shumë më të mirë se sa ne të tjerët që jemi gjallë. Po në fund jam këtu. Pse erdha? Sepse ky kolegj nuk është vetëm një tempull dije, është një laborator i vetë Europës. Dhe i thash vetes, Brugji nuk është Brukseli. Mos shko në Brugj të përsërisësh klishet, të raportosh për piketat, për standardet e ndërmjetshme, e gjithçka që ka të bëjë me këtë rrugtim neurotik. Shko në Brugj, tu flasësh lirisht disa mendjeve ende të lira. Kështu që le ta bëjmë. Në shënimet e tij për mua, ambasadori ynë në BE me shije franceze, rreptësi gjermane, Ferit Hoxha, që është këtu në radhë të parë, më shkroi: "Ky qytet, Brugji, ka qenë gjithmonë më shumë se sa tulla e kanale. Për shekuj të tërë, ka qenë udhkryqi i tregtisë, kulturës e ideve, dikur i quajtur Venecia e Veriut. Sot, palë kolegjit, është edhe zemra intelektuale që rreh Europës. Dhe mund ta dalloj, e ndjen menjëherë sa po hyn në këtë derë. Breza udhëheqësish, diplomatësh, mendimtarësh kanë ecur këtyre korridoreve. Dhe Federica po më tregonte portretet që shihni çdo ditë ndërsa kaloni syresh. Disa prej jush me shpresë një ditë do të bëhen komisioner të BE-sa, ministra, ndoshta kryeministra, madje edhe president të vendeve të BE-s ose edhe të vetë Bashkimit Evropian. Dhe ndoshta portretet tuaja do të jenë në ato korridore. Shpresoj që përpara çdo dijeje të mëtejshme të çoni përpara frymën europiane që Jean Monnet ngërtheu në një resht. Nuk po krijojmë koalicion shtetesh, po bashkojmë njerëzit. Është e vështirë për mua ta shpjegoj se sa e lehtë është kjo frymë të minohet, madje edhe të varroset, sidomos në momente krizash, ku duket kaq fort e lehtë të numërosh kufit që ndajnë njerëzit më shumë se të ndërtosh urat që i lidhin ata. Të dashur miqtë e mi të rinj, vetëm dje, në një bisedë në WhatsApp me mikun tim të dashur, kryetarin e Bashkisë Legjendare të Athinës dhe ish komisionerin e BE-s, Dimitris Avramopoulos, ai më shkroi: "Ç'kohra po jetojmë, i dashur Edi, e sa më shumë do të dëshmojmë përpara se kjo epokë të mbyllet. Historia na kujton se kalimi në një epokë të re do të jetë i dhimbshëm. Ai ka të drejtë. I përkasim një brezi që e nisi jetën nën lunatizmin e pushtetit, diktatura, maskuara si rend, frikë, maskuar si normalitet, e izolim, maskuar si sovranitet.
Kjo freedom is. eksperiencë, gdhendi si tatuazh në kujtesën tonë, sa e brisht është liria. Dhe këtë e I was ndjejnë ditët e born, sotme. raised and lived half of Unë my linda u life rita dhe jetova in gjysmën e jetës Cold War time Albania, në Shqipërinë e cut luftës së off from ftohtë, the west izoluar and from nga the east, lindja e perëndimi, North Korea of Europe, literally. një Kore Veriu e For Europës, me, Europe fjalë për was not a fjalë. reality. It was a Për myth. mua Europa nuk ishte realitet, Imagine ishte një mit. a vast black sky, and then Përfytyroni suddenly qiellin very pale star, e pamat, forbidden Italian të channel, errët, dhe krejt befas, Yugoslav të broadcast, kap syri një yll the të trembling zbeh, signal of një kanal Radio të Free ndaluar Europe, italian, the Voice of një America, transmetim jugoslav, një constellation sinjal glimpse të to paqëndrueshëm të dreaming black and radios white Europa e that flashed Lirë on a apo TV screen e and then zërit të disappeared. Amerikës. Again Europa and ishte again, një endlessly. yjsi që e Then shihnim came përmes 1989, ekranit të but mjekut, Albania një did not join ëndër the në party. bardhëzi që regëtinte Berlin në një Wall ekran fell, televizioni më but pas our wall shtupej, remained sërish intact. e sërish, We were pafundësisht. equally Pastaj cut erdhi 1989, off from por Shqipëria nuk ju capitalist bashkua West festës. Muri and Berlinit collapsing ra, East. por muri ynë mbeti i And paprekur. Ishim our njësoj guys të izoluar always told si us, nga "We're perëndimi not like them. kapitalist, ashtu edhe We're nga different. lindja që po shëmbej. We are real, we are Dhe true, ata tanët gjithmonë They na are thonin, ne fake, nuk jemi si ata, degenerate." ne jemi ndryshe, ne jemi real, jemi While të others vërtetët, opened ata borders, janë we stayed falso, locked të degeneruar. in our bunker, Ndërsa të tjerët the çelën bunker of our kufit, ne making, mbetëm të and kyçur proudly në so we were bunkerin told. ton. And only Një in the bunker që summer of kishim ngritur 1990, vetë, e mjaft krenar, ashtu thousands na of thuhej. desperate people Dhe jumped vetëm në the verën e embassy vitit walls in Tirana, 1990, kur did the mijëra first cracks njerëz të appear. dëshpëruar And të suddenly përthyen Europe was muret no e longer ambasadave just në Tiranë, a u star shfaqën flashing çarjet e para. on a Dhe krejt TV befas, screen Europa nuk through ishte më forbidden një channels. yll që regëtinte në një there ekran within reach. televizori përmes The kanaleve të transition that ndaluara. followed Ishte was aty, messy, e painful, arritshme. Tranzicioni që chaotic and even erdhi tragic. ishte i rrëmujshëm, Falling Ponzi i schemes, dhimbshëm, shpesh thousands kaotik, of dead e madje edhe in a tragjik. Skema uprising piramidale që for ranë savings mijëra gone të to smoke. vdekur në kryengritje A për dictatorship can kursime collapse. që kishin shkuar Yes. dëm. At the Një end it diktaturë collapses in weeks. mund të shembet, democracy, mund të shembet edhe brenda institutions, javësh. Po the rule of demokracia, law, institucionet, they take decades. shteti i së drejtës, I'll never këto forget an episode with kërkojnë dekada. Yusuf Vrioni, Nuk do të harroj kur një the Albanian episod me aristocrat, Yusuf one of the most Vrionin, një cultivated aristokrat minds I've ever shqiptar, një prej in my life. mendjeve më të The kulturuara cosmopolitan që kam translator of takuar në Ismail jetën Kadare in time. French, Një who spent long përkthyes years in kozmopolit prison Ismail under Kadares communism. në Francë, që He kaloi was a vite të good friend tëra and, në burg privileged to nën be with. komunizëm. Ai ishte In the year një mik i following the end mirë, of e ishte communism, privilegj ta in one njihje. of our Në vitin që conversations, I said to pasoi him, fundin e komunizmit, Yusuf, how come i thash you don't seem në një happy? prej bisedave tona, for Yusuf, democracy pse nuk coming to dukesh Albania?" i lumtur He looked që at me and demokracia said, ka ardhur "Democracy?" në Shqipëri? Dhe ai He më pa smiled. dhe nënqeshi. Democracy is not Jo, come yet demokracia to Albania, ende nuk he ka said. ardhur në Freedom, Shqipëri. yes. Liria po, And I'm happy, më of tha. course, to live it at my Dhe jam advanced age. i lumtur sigurisht që and e have the jetoj right në to këtë moshë finally time vote, të thyer e mos fundit kem të while drejtën many të friends votoj, ndërkohë që died, shumë nga shokët e some in mi prison, vdiqën, some in disa në disgrace, burg, without disa ever knowing it. të I'm poshtëruar pa But e democracy parë is një more gjë than të freedom. tillë. It is Unë jam rule of law. fatlum, tha ai, po So demokracia I hope, është më shumë se he sa added, liria, është that shteti when i you së be drejtës. my age, Kështu që you will be shpresoj, shtoj to ai see që democracy kur të vish work. në moshën time, do të kesh I fatin të think of shohësh Yusuf very demokracinë të often. funksionoj. Më shkon shpesh mendja He was te right. Jusufi. And Kishte të thank God, drejtë. Dhe there fal is the you. Zotit, Without ekziston BE-ja. the you, Pa we might BE-n, still be waiting mund t'ishim ende duke 100 pritur years to për build qindra vite institutions, për të ndërtuar rule of law, institucione, and to have shtetin e së democracy drejtës work. dhe për ta bërë demokracinë të That is the funksionojë. blessing we in Albania Ky and është një in the bekim region, që ne në Shqipëri dhe në rajon e kemi. and those in Iraq or Afghanistan or E, else, Të where tjerë si në Irak, went Afganistan to apo spread Gjetk, ku the good word ne shkuam of të democracy përhapim fjalën e did not have. mbrosët të demokracisë, nuk e kishin. Because the EU is not only
Sepse BE-ja nuk është vetëm një bashkim ekonomish, është makineria më e sofistikuar e transferimit të dijeve për ndërtimin e institucioneve demokratike që ka krijuar ndonjëherë njeriu. Ja pse, me çdo kusht, duhet qëndruar me BE-n përmes dëshpërimeve, vonesave, buzëqeshjeve të nglira, e mbledhjeve të ftohta akull, e ndonjëherë edhe poshtëruese, ne nuk hoqëm dorë derisa u bën më të ngrohta, më të parashikueshme pas një vonesë. Dhe është e trisht të mendosh pse. Fal Vladimir Vladimirovich Putinit. Come to normal in that front and the cold hits again in our front, we will keep going. Nëse gjërat kthehen në normalitet në frontin e tyre dhe do të bëhen të ftohta në frontin ton, ne do të vazhdojmë sepse alternativa nuk është një union tjetër, është asnjë bashkim, është asnjë rrugdalje. Dhe historia na ka mësuar që jashtë Europës kombet e vogla shndrohen në prek. Po e di, to nuk janë ditët më të mira për Europën demokratike e për vetë BE-n. Lufta është kthyer me agresionin mizor të Rusisë në Ukrainë. Konkurenca globale po minon udhëheqjen ekonomike e teknologjike të Europës, ndryshimi i klimës nuk është më një profeci, por tashmë zjarr që po djeg pyet Europës dhe po përmik rrugët e Europës. Polarizimi e keqinformimi gryen vetë oksigjenin e demokracisë, që është besimi. Rendi I pasuar në rregulla për qeshet hapur në çdo cep. E rendi shumë palë është dikur premtim I shenjtë I bashkë ekzistencës, sot me frym përmes një respiratori. Kjo është bota në cilën jetojmë. E në këtë botë, të rishduar kryq nuk është alternativë. Bashkimi nuk është luks, është mbijetesë, siç thoshte Václav Havel. Shpëtimi I kësaj bote njerëzore zgjendet askund përveç se në zemrën njerëzore. Dhe kështu është edhe për Europën, shpëtimi I saj gjendet në zemrën e saj. Dhe zemra e saj mund të rrahë vetëm përmes bashkimit. Dhe këtu më lejoni të bëj pak provokuesin. Rusia shkon në luftë për të marrë Ukrainën. Ukraina kërkon të merret vetëm nga Europa dhe Europa thot, nuk jeni gati për ne. Sa absurd është kjo. E le të marrim sigurinë. Një Europë e paplot ndjell rreziqe. Le të marrim prosperitetin, zgjerimi shton tregjet, fuqizon zinxhirët e furnizimit, nxit inovacionin. E kundërta bën krejtësisht të kundërtën. Vlerat tregon se Europa është një grup parimesh, shteti I së drejtës, demokracia, të drejtat e njeriut, jo vetëm kufi. Jacques Delors, I cili është I lidhur mjaft ngushtë me të gjithë ju përmes këtij kolegji, thoshte Europa është rrëfenjë vullneti, jo pashmangshmërie. E na duhet ky vullnet për të bashkuar Europën. Dhe nuk e kuptoj në fakt. Vërtet, fjalën zgjerim kur bëhet fjalë për Shqipërinë apo Ballkanin Perëndimor, sepse kur një organizëm, një objekt a shtëpi zgjerohet, do të thotë që zgjeron perimetrin e vet. Ndërkohë që ne nuk jemi jashtë perimetrit e Europës sot, jemi brenda saj. Pra më shumë se zgjerim është ribashkim. Është një integrim I plot I organizmit të saj. Dhe mos harroni që Bashkimi Evropian është realiteti I parë në historinë e hartave e të gjeopolitikës, me dy kufi, një kufi të jashtëm dhe një kufi të brendshëm. Dhe brenda këtij kufirit të brendshëm jemi ne, Ballkani.
si një fetus në mitrën e një gruaje shtatzën. Mendoj kështu që më së fundi jemi në rrugë të mbarë. Dhe jam i sigurt që tani Federica është më e lehtësuar, sepse la Brukselin me një premtim të brendshëm për të mos u kthyer kurrë dhe erdhi në Brush për të gjetur streh në sytë e zemrat e një brezi të ri. Por jam i sigurt që kur nisi punën dhe pa studentët e parë që takoi, ndjeu keqardhje për ta, duke menduar o Zot, ju nuk dini asgjë se çështjeta atje jashtë për këdo që ëndërron të bëj diçka në Bruksel. Por gjërat kanë ndryshuar, por Europa, Bashkimi Evropian, janë dy fjalë të lidhura me një, që është paqja. Dhe paqja ka qenë arsyeja e lindjes së tij, paqja ka qenë arsyeja e ekzistencës së tij, e paqja duhet të jetë arsyeja e së ardhmes së tij. Si mund ta lëmë këtë krijesë të mahnitshme, ndërtuar si një projekt paqeje, të kthehet në një makineri lufte? Një plan paqeje europian mungon, dukshëm, dhe është krejt dëshpëruese të shohësh 27, më shumë se 27 përfshine, që presin nga diku jashtë perimetrit të jetës sonë, dikë që ta gjejë ndonjë zgjidhje. Europa ka nevojë për një plan. Duhet të ofrojë garanci sigurie për Ukrainën, të projektojë një rrugë të qartë për ribashkimin e plotë të Europës, e po kështu të mbajë derën hapur për një përfshirje më tej të Rusisë në një vizion të gjerë për stabilitet, ndërsa forcon ndikimin global të Europës, duke u pozicionuar si një forcë qendrore për diplomacinë, bashkëpunimin e ndërtimin e paqes në skenën botërore. Tani më lini t'ju afroj më pranë shtëpisë. 30 vjet më parë, Shqipëria ishte papatingoja e harruar e kontinentit, e kyçur e izoluar, e shpërfillur. Sot Shqipëria është këtu. E ka ardhur pasi ka çelur edhe 4 kapituj të tjerë për 11 muaj. Kemi çelur praktikisht 28 të tillë dhe kanë mbetur edhe 5 të tjerë për t'u hapur me shpresë brenda këtij viti, që është një rekord. Kur vjen fjala për ritmin e integrimit të vendeve. Është një shpejtësi që befason edhe priftërinjtë e arqipeshkëtit e Brukselit. Dhe më besoni që të befasosh priftërinjtë në Bruksel është edhe më vështirë se të befasosh Perëndin. Kështu që ne kemi rindërtuar gjyqësorin ton përmes një procesi rivlerësimi tejet rrënjësor, diçka që nuk është provuar kurrë më parë në Europë. Kemi harmonizuar ekonominë tonë me tregun e përbashkët, kemi përqafuar agjendën e qepër, kemi modernizuar transportin e infrastrukturën digjitale. Këto ditët e fundit, komisionerja Marta Kos po përmend kudo barometrin e BE-s për nivelin se sa vendet e Ballkanit mbështesin BE-n dhe zgjerimin. Dhe në fakt, për habi të gjithkujt
që e But I dëgjojnë, told her, listen, mbështetja e it Shqipërisë was the është same for Ottoman Empire. 92%. 92%. It was the Megjithatë same i for the thash, Soviet dëgjoj, Empire. kështu ka 92%. qenë edhe për perandorinë We are osmane, loyal to 92%, edhe për perandorinë sovjetike, 92%. So, Ne and u we jemi are loyal besnik perandorive. to friendship. Dhe ju rim besnik So, edhe miqësive. To every one of you, Kështu që I give an advice. gjithë Make sure cilit to have an Albanian prej friend. jush i jap një këshill, siguroni të keni një mik shqiptar. Make sure. Siguroni. You may never need him. Mund të mos keni her, kur but nevojë për One të, day, in one por një hour ditë, that në një you orë want someone ku with you, ju duhet the dikush, Albanian will be the first to shqiptari answer. do të jetë i pari Federica që knows do it. të That's vrapoj why drejt she jush. wants Albanian passport. Federica e di këtë gjë, prandaj do pasaportën shqiptare. So, in a sweet Kështu, revenge, really, against Në një our hakmarrje të past, ëmbël ndaj Albania së is shkuarës now one of the son, most visited Shqipëria tashmë countries është një nga vendet in Europe. më të vizituara 12 në million Europë. visitors in a year for a country with 12 2.4 milion million vizitor residents. në vit, It's në një quite vend big. prej 2.5 And milionësh, these është people diçka shumë e are madhe. finally Dhe spreading këta njerëz, out the voice më së fundi, that po përhapin our country is fjalën not që vendi ynë a nuk gloomy, është një vend sunless, i zymt, criminalized pa diell, place kriminal, where your best chance shansi is to get robbed më i mirë and your është worst të is vjedhin to get raped. dhe më i keqi është të përdunojnë. Nothing of that. Shqipëria nuk is është Albania. asgjë nga këto. On the contrary, Në të kundërt, të all gjithë of ata them që coming from all over Europe are realizing vinë nga mbar Europa factually that Albania e kuptojnë is the country with the realisht lowest se rate Shqipëria of home është robbery in vendi Europe. me nivelin më të ullët të vjedhjeve të shtëpive në United Europë. Kingdom is Mbretëria e leading. Bashkuar They kryeson. say, yeah, because Albanians Ata have thonë come se to us. po, sepse shqiptarët kanë ardhur te ne. This is how you become when you leave European Union. Kështu bëhesh kur You know, lë Bashkimin Evropian. You speak a lot of nonsense. Flet shumë gjepura. Take some chamomile before listening to him to not get Merr fully pa depressed. kamomil përpara se sa ta dëgjosh që So të if mos you të are nxjerr not one of depresionin. them coming, Kështu që nëse nuk please jeni run, një come. prej atyre që keni ardhur, ju You lutem will ejeni. see by yourself that Do të shihni vetë it's a country worth që visiting është një vend it's a të country cilin ja where I vlen have ta never met vizitosh. yet Një someone vend that has come and ku did ende not want to come back. s'kam takuar Even ndonjë që të ambassadors ketë ardhur e të mos of ketë EU dashur të countries that kthehet. leave to go in Madje other edhe missions, they dream ambasadorët to e come vendeve back. të PES që largohen për misione të It's a tjera e kanë ëndër të kthehen. Ky është fakt. And one of them was a Danish Dhe një prej ambassador tyre who ishte dhe applied ambasadori danez to come back to që bëri Albania through EU kërkesë të vinte në Shqipëri while he përmes was PES, nominated ndërsa General Secretary of the ishte emëruar si sekretari i përgjithshëm i ambasadës daneze në Pekin dhe në fakt më erdhi mjaft habi që donte të vinte në Shqipëri e të linte Kinën dhe i shkrova çfarë po ndodh. Ai më tha nuk e kupton. Albania, even China is a joke. Nëse ke qenë një herë në Shqipëri, edhe Kina të duket një shaka. So, Është e vërtet. this is I'm Thjesht just po crossing some of the usual kaloj books disa that the nga ambassador ato wrote to tell you, but you don't gjërat need që that. ambasadori më Like ka shkruar Albania që tua tregoj ju, po ju nuk keni Committed nevojë to për the to. process. Si për shembull Shqipëria But one thing is sure that e we përkushtuar are ndaj procesit. Një gjë është e sigurt really committed and që ne vërtet jemi të Federica përkushtuar. used to Dhe teach me Federica that this is called a merit-based process. And më mësonte everyone repeats, se merit-based ky ishte process. një I proces think it's a bazuar në merit-based merit. E process. gjithkush e përsërit a këtë lot proces bazuar në merit. Kurse unë work besoj që to ky have është procesi bazuar a në contract that martesë. is very Ndaj clear. And it's duhet such a shumë long punë për contract. të pasur Just look at një Britain. kontratë When you want që to është divorce, shumë e it's so terrible qartë. idea because Dhe është you are kaq never e free gjatë si kontratë from sa that që marriage. shikoni And you get Britaninë. more and more insane. Në momentin që do të divorcohesh, better është një ide kaq e married, tmerrshme stay in, sepse behave, nuk çlirohesh and, kurrë nga ajo enjoy the good martesë company. dhe të shmendesh gjithmonë më shumë. Kështu që
më mirë, As I said before, and rri I aty repeat, brenda si the lumir truth is dhe shijo that shoqërinë e since mirë. Putin invaded Siç e kam thënë Ukraine, më parë dhe e përsëris, process e vërteta became real, është se in the qysh sense se that Putini the EU pushtoi finally Ukrainën, not only procesi u understood bë by real, words, në kuptimin që më së fundi acted by BE-ja jo deeds, vetëm e kuptoi me fjalë, por edhe pushing for e tregoi me vepra, faster duke integration and nxitur për një integrim të realized shpejtë. something fundamental that Dhe we were kuptoi saying all the edhe time. diçka It's not thelbësore që ne e kemi thënë për something herë. that you should do for Nuk us. është diçka që duhet ta It's bëni ju për something ne, that është you should do diçka for itself. që Exactly duhet ta for the bëni same për reason veten. that the Pikërisht për të anti-enlargement, njëjtat arsye që chunks of societies are saying no. ato segmente Security. të shoqërive kundër For its zgjerimit own po security. thonë jo. And now Sigurin, it's very clear. për sigurinë e vet. Dhe tashmë është shumë e qartë. The war in Ukraine Lufta në Ukrainë shattered illusions. It reminds us i bëri iluzionet of cope something e Europe therrime. once knew Na very well. kujtoi Peace diçka is që never permanent. dikur Europa e dinte It must shumë be mirë. defended Paqja s'është every kurrë e day përhershme, and duhet mbrojtur për It ditë must be dhe duhet a guiding force të jetë in the daily life një without busull needing to have a war to realize how precious it is. And e jetës enlargement, përditshme, pa pasur nevojë për një reunification, luftë as I që ta say, is tregoj se part çmuar është, e zgjerimi, that a defense. ribashkimi, But it's siç not only unë e them, defense, it's është pjesë e opportunity. kësaj mbrojtjeje, por nuk është Every vetëm mbrojtje, enlargement është edhe was mundësi. Çdo Spain, Portugal, zgjerim, Ireland, Central a ka Europe, sjell and every frikë, time Spanja, enlargement Portugalia, Irlanda, became a motor of Europa growth. qendrore. Dhe çdo herë Today, zgjerimi with new ka qenë rising një motor powers, China, rritjeje. India, Brazil, Sot, younger, me hungrier, fuqi të faster, tjera që po Europe shfaqen, is not only Kina, in India, danger of Brazili, shrinking, më të reja, politically, më të uritura, më të but shpejta. it Europa jo risks vetëm rrezikon falling behind të kurret economically politikisht, and become irrelevant. po rrezikon të mbetet pas To stay relevant, ekonomikisht. Europe must get E të bigger humbas rëndësinë e saj. and more Për të ruajtur cohesive rëndësinë e saj, Europa and duhet must bëhet më e madhe, think e më in terms of kohezive a market dhe duhet that if you të bring together mendoj all në termat e një tregu democratic që bën countries of bashkë Europe, të gjitha which are vendet part demokratike of të the Europës, European Political që janë Council, pjesë e Këshillit Politik Evropian, makes a really very strong force çka for e bën atë growth një and forcë for change. mjaft të madhe zhvillimi So e the lessons ndryshimi. are very clear. The point Mësimet janë is, shumë të qarta. will they be Çështja është, taken seriously? a do të merren And seriozisht? delay is dangerous, very dangerous. I Vonesa saw është e again Mario rrezikshme. Draghi repeating it Shumë e rrezikshme. very loudly. Dëgjova sërish Mario Draghin që Ambiguity e breeds përsëriste këtë frustration, and the me mjaft frustration goes forcë. all over, down Paqartësia to mbjell the average dëshpërim normal people. dhe dëshpërimi Frustrations breeds shkon nationalism, deri and tek nationalism ai qytetari spread all over. mesatar i zakonshëm. And Dëshpërimi in the Balkans, mbjell we are nacionalizëm, e in a much nacionalizmi better place. përhapet kudo. But Në Ballkan, now we are very, very ne jemi në një preoccupied pozitë shumë about të the mirë. balkanization of Europe. Por tashmë jemi shumë të To shqetësuar conclude, për I will ballkanizimin e bring Europës. here another big European, Helmut Për ta Kohl, përmbyllur, who once said Europe will be our do të future, sjell këtu një tjetër europian shumë të madh, Or Helmut it Kohlin, will i cili dikur not tha, be at all. Europa do të jetë That ardhmja remains jonë, true. ose And nuk do të jetë më. Kjo mbetet e For vërtetë. Europe to be Europe, Dhe që Europa të reunification vazhdojë të jetë Europë, and enlargement Ribashkimi should be a dhe must. zgjerimi Growth duhet and të jetë peace një should be domosdoshmëri. the wings E rritja e paqja duhet të jenë krahët to never be që closed, kur, but kept të mos always mbyllemi up më, and up and up. por që të rrimë Otherwise, gjithnjë më lart, në there të will be no kundërt Europe. nuk do të ketë më Europë. And every step forward, Dhe çdo the hap history of EU përpara, tells us, came na thot historia in moments of e BE-s, ka ardhur në momente from the rreziku, coal and steel, to nga Rome, to the single Çeliku e market, Qymyri, to the euro, nga to Roma, nga tregu i përbashkët, Big nga Bang euroja, of enlargement. nga Big Bangu So, i Today zgjerimit. our biggest enemy is Sot, fragmentation armiku im më i madh është in a very volatile fragmentarizimi world. në një botë tejet të And luhatshme. our best E përgjigja answer jonë më e is mirë unity është bashkimi, through purpose, solidarity, me qëllim and the staunch solidaritet, conviction that e peace bindjen e patundur is what we are
se paqja është ajo për të cilën duhet të punojmë në këtë kënd të botës, jo lufta. Ndaj le të ndërtojmë një Europë të fortë, siç është në ëndrat tuaja, dhe të patrëngur nga fati i saj. Lajmi i mirë është që Shqipëria është gati. Europa duhet i përgjigjet thirrjes dhe të gjithë së bashku duhet ta bëjmë që të ngrihet në nivelin e sfidës, pa harruar kurrë për paqe, për begati, për siguri që nën kupton për të ardhmen e saj. Faleminderit shumë.